Kryetari i komunës Ulqinit të Gëzim Hadinaga në intervistën për redaksin ton thekson se nuk ka pasur shpërdorime të fondeve publike me gjithë akuzat që janë bërë. Ai pohon se ura Ulqin do të ndërtohet brenda afatit, kurse rruga Ulqin Sukubin do të fidhoj të ndërtohet së shpejti. Këtë vit keni paralajmëruar dy ngjarje që kanë të bëjnë me të kaluarën e Ulqinit, me identitetin e Ulqinit që janë për një pjesë muzikore që ka të bëjë me Ulqinin dhe për një që quhet himni i Ulqinit. Kur do të bëhen këto dhe si do të realizohen? Ju e dini që manifestimet për ditën e Ulqinit të shkëtër 5 vite dhe me thanë kanë marrë një nivel të lartë të organizimit, ashtu janë edhe opinionet dhe vazhdojnë të kremtohen disa ditë me radhë në qytetin tonë. Edhe si vjetë kemi fillu qësh me datën 26 dhe do të përfundohen me datën 3. Aja kulmorja gjithmonë është e shtunja e pare e prilit që kësaj radha po këti viti dhe me thanë regjistron datën 2 pril dhe në orën 11 është caktuar Akademia Solemne dhe në mramje kemi një koncert. Ashtu si shtatë edhe ju, unë edhe mramë në një koncert të Shkolla Muzikës, kam paralajmëruar që falë disa njerëzve aktivistëve të Ulqinak, kemi arritur që në Londër të gjindet një polk që ka të bajnë me Ulqinin, i cili 130 vjetë ma heret është kënduar, pra është, ka qenë një numër prezente në opinion në Londër dhe në Paris, dhe pas 130 vjetë dhe vjen në komunin e Ulqinit. Ne kemi angazhuar njerëzit e profesionit nga Akademia Arteve në Tiranë, të cilët kanë bakë të pregaditje dhe do këtë jetë një surpris, do të toja e amëllë, e cila fletë edhe për traditën e vjetër qytetit lashtë Ulqinit dhe normalisht na vjen mirë që dikush shumë më herët në këto qendra evropiane ka përmend Ulqinin, qoftë edhe nëpërmes të muzikës. Për sa i përket të dytës, unë dhe ju bashkë do është ta e pagëzuar ashtu si himni, do është një këngë e re për Ulqinin, i cili besoj, e cila është dhurat nga dhe me thanë familjet e vjetra Ulqinake, nga Dursakët Ulqinak, dhe tekstin unë e kam dëgjuar, është përpunuar nga mjeshtët e muzikës dhe do të këndohet nga Kastrio Tusha, dhe kërë kam thanë që do të kalojnë si for himin, pra mendoj se kjo do të marat atë emën që cilat do të këndohet ndoshta në çdo shtëpi, në çdo manifestim, pra është një këngë e re për qytetin e Ulqinit. Ju jeni në vazhden e prezentimit të ofertës turistike të Ulqinit, ju dhe institucionet e tjera kuptohet, për sezonin e ri turistik. Mirë po, më në fund, komune Ulqinit ka arritur që të marrë rrogat pas disa kohëve. Apo zhvillohet kjo ofertë turistike në kohën e një që mund quhet krizë e funksionimit të pushtetit vendor të Ulqinit, sa i përket edhe marrjes së pagave dhe problemeve të tjera? Mendoj se, dhe me thanë, jeni duke përzi pyetjet dhe se prezentimi ofertës turistike duhet bëhet atyre dhe kur s'ka asnjë të ardhur. Normalisht mund të linë pyetja me sa fështërsi, por shteti lokal ja arrin ta bëjnë prezente ofertën në çdo kant të botës, sepse organizata turistike, tashti organizata turistike, nuk ka met panajir ku nuk ka prezentu ofertën turistike të Ulqinit. Dhe kjo është vlera e madhe e këtij pushteti për ditë në këto kohë vështira, jo vetëm për Ulqinin, por 21 komune në Malxhi kanë problem me buxhetin dhe mesatarisht janë 7-8 rroga minus, domethënë gjitha komunat, dhe problem në këto financa. Në këtë krizë globale ka një shtetet më të fuqishme evropiane e mos të më dhe shtetet e bashkurat e Amerikës. Por, do me thanë duke u mos gjunjëzuar, kemi batë pa mundurën që oferta turistike për këte vit tjetë hiqë ma pak efort, përpse jo edhe më efort që viteve tjera. Përsa i përket asaj që na pretë, ne do t'jemi me datën 5 dhe me datën 8 në Prishtinë, sepse dashja pa dashja, ne edhim që numri ma i math i turistve dhe si vjetë ne presim dvinë nga Kosova. Ju keni qenë si komune Ulqinit dhe ju personalisht keni qenë një objekt akuzash nga medjet të ndryshme, nga opozita. Madje edhe kryeministri Malit e Zi ka kërkuar që të hetohen për disa akuza që janë dhënë nga kuadrot të Partisë Demokratike të Socialiste për shpërdorime mjetesh. Sa qëndrojnë këto fajsime, këto akuzë? Shë duke mos dash polemizon për te, për hirtë të vërtetës, në mënyrën më korekte, dhe me thanë, shërbimet e komunës kanë këthy përgjigje në të pa vërtetën e radhës, ku është folë për keqë përdorimet e, dhe me thanë, gati 1 milion eurove, që është jasë logike dhe është qesharake, në një afat për 6 mujës, ku realizimi i bugjetit ka qenë 2 milion,
me gjithë rruga dhe me gjitha, dhe se vërteta, gjitha vërtetave, që ndronë 21.900 euro, ashtu kam paralajmërimin nga shërbimi, sepse shërbimi është, dhe me thanë, përgjegjësi, dhe regjistrusi gjitha hyrjeve dhe daljeve të financave. Pra, kontratet të cilët janë bërë me personin e tretë, në këtë afat kohor 6 mujor, kanë cifrën e 21.900 euro të cilët në lyrën më të regullt, mërëna ligjit janë kryer dhe këtu nuk ka asnjë pik dyshimi dhe amendje. Sa mund të thuhet që komuna Ulqinit është në krizë dhe a keni një plan të qartë në qoftë se e pohoni këtë për të dalë nga kriza? Për shembull, qeveria e Malit të Zi ka bërë një plan të detajuar që është plan edhe krize krahas problemeve aktuale që i ka. Normalisht edhe qeveria e Malit të Zi ka bërë një plan për daljen nga kriza. Vetë fakti që ju thoni qeveria tregon se nuk është problemi i komunës Ulqinit, por i 21 komunave. Ne jemi antar të Këshillit të bashkive apo komuneve të Malit të Zi, dhe këtë problem e kemi ngritur të gjithë bashkut drejt adresës së qeverisë, dhe qeveria pra ka marrë një formulë si ndihmë e parë. Dhe rekomandimi i tyre është njëherë zbrazja apo eliminimi dhe zvoglimi i numrit të tepërpunësuarve. Dhe me dhani është pjesë financiare që e mbron qeveria dhe bashkia evropiane për njerëzit të cilët dojnë të larguan dhe shkojnë edhe të pensionohen, dhe me dhani me njerë është një stabilitet i bugjetit. Ndërsa përsa i përket të komunës Ulqinit, ne jemi në vazhdim e miratimeve të disa planeve urbanistike, kemi sezonin turistike për para, ku vjeljet do t'jenë matë ma, dhe mbi gjitha me miratimin e planeve urbanistike, por edhe në shpresë që kriza do t'jetë kapitulli mbyllur, në më thanë, nëse në anashkalon së shpejti, jo vetëm ne, për gjithë, atëherë do të kemi një stabilitet, do të ketë qasje të ri të investitorve dhe normalisht në bushje permanente të bugjetit dhe të kthehemi stabilitetit të dy vjetëve kur komuna Ulqinit për herë të parë ka regjistruar që dikush të marrë edhe rrogën e 13 të rast zjarfikseve për kontributin që kanë dhënë. A mund të thoni një afat konkret se kur do të miratohen planet urbanistike, sepse në kuadër të këtij konteksti në Ulqin realisht është i ndaluar ndërtimi, mirë po ndërtimet vazhdojnë pa leje? Ndërtimet për fat mirë pa leje kanë ardhur në përqindje gati të thoja zero. Jo se ka dikush çadrën dhe timbulojnë në kontrol satelitit në këtë territor ka aq të madh mund të ndërtohet, por vetë kriza ka ndikuar në rramjen e ndërtimit. Planet pritet të miratohen dhe nuk janë vetëm pjesë e komunës, ne si komuni kemi kry, janë në qeveri dhe në ministrin referente për, dhe me thanë, për pëlqimin, dhe se ju e dini që komuna Ulqinit në bashkëpunim me Nemir, me qeverin, kanë marë për Sipër dhe kemi nënshkru një kontrat për hartimin e planit hapsinor për gjithë teritorin e Ulqinit. Me dinamikën që ndoshta pa qenë vetë në loj, njeriu nuk e kupton, me dinamikën me ideale për të hartuar dhe miratuar një plan, sidomos edhe në vendet ku nuk ka ndërtim, dhe me dhanë duhen 8 deri në 12 muj, 8 muj apo deri në një vjet. Në përgjësi, Ulqini është teritori ndërtum dhe ne ma te përflasim për planet dhe me thanë të sanimit. Në përfundim të mandatit të parë dhe duket edhe në fillim të mandatit të dytë për kryetar të komunes, duket qenë edhe në ditën e komunes Ulqinit, sa mund të shikoni qytetarët e komunes Ulqinit në sy me faktin sepse keni pasur fajsime edhe ju konkretisht për shpërdorime të mjeteve publike? Unë duke që ju përgjigje juve, shpërdorime nuk ka as pak dhe i shikoj shumë dhe me thanë direkt në sy qytetarët, vetë fakti që kemi fituar 3 herë me radhë dhe kemi besimin e plot qytetarëve e ka dhënë përgjigje në këtë drejtim. Dhe mund të thoni cilat janë planet konkrete, sepse Ulqini realisht, krahas ndërtimit të ures së re që duket ka filluar me një dinamik, e ka prioritet edhe ndërtimin e rrugës asaj që quhet ndërtimin e rrugës që do të vinë turist më shumë nga Ulqini në Sukubin, të një rrugë moderne. A mund të flitni për një afat të caktuar? Me pikë pari me vjen mirë që ju makar keni arrit në fazën që ta përmendni që ura ka arrit dinamikën, që është për të fajsuar mediat, sepse në momentin deri sa s'ka fillu, keni regjistru me kamerën e juj dhe për çdo ditë keni thënë nuk do të jetë ura në Ulqin. Unë kam qenë tepër i sigurt dhe kam thënë që me thënë, thojza, me gjuhën e popullit e kam gjerë projektin ma kapital qytetit Ulqinit në 100 vjeçarin e fundit, por edhe më tepër. Dhe është duke u punuar në 3 turne, që nuk e ka parë kërkush në Malgjë, dhe ja do të kryet në afatin e cektuar bila dhe para afatit.
Edhe këtë besoj që edhe sot e keni planifikuar ta regjistroni me kamerën e juaj dhe ta shihni në teren se si vazhdojnë punët. Për sa i përket rrugës Shkupi-Ulqin, këtu flitni me autorin e projektit i cili ka hapur pikën kufitare dhe ai i cili ka iniciuar edhe rekonstruimin e kësaj rruge, e cila ka kategorinë e rrugës rajonale dhe nuk i takon komunës Ulqinit, por me kërkesën tonë ne kemi arritur që të bëhet, domethënë, elaborati, të bëhet projekti ideor. Ne jemi duke punuar sepse drejtoria për punë publike e për komunikacion dhe rrugë na ka lutur që ne ta bëm elaboratin e ekspropriimit dhe besoj që shpejti do të fillojnë standardizimi i kësaj rruge, i këtij aksi, i cili është me rëndësi të veçantë për malin e zi dhe jo vetëm për Ulqinin.